Kam dhe një konferencë shtypim atje edhe me vetë Ursula von der Leyen, dhe si duket pavarësisht kontradikteve apo mos marveshjeve që Kina ka vetë me bashkimin Europian, duket se Franca duket në një farë mënyre është të lehequr pak nga vogëlla kundërshtimit të bashkimit Europian për çdo çështje, për sidomos me çështjet ekonomike, për ndërtimin e fabrikës së madhe, pikërisht për sa i përket baterive me hidrogjen për makinerit të ndryshme kineze në pikërisht në Francë. Pra duket se Franca është më tepër e afruar me Kinën dhe sigurisht do të ketë një të pak të media kineze diskutojë një marrëveshje bilaterale që mund të jetë deri në 300 miliardë dollar. Por çështje të ndryshme mund të jetë ushtarake, por megjithatë Kina me Francën ka më tepër marrëveshje për sa i përket ndërtimit të avionëve, fushat, për sa i përket ndërtimit të Kosmosit, në lëshimit të anijeve në Kosmos, por do të përqendrohet më tepër këtë radhë pikërisht edhe në produktet bujqësore, në ndërtimet e makinerive agroushqimore dhe atyre të fermave. Pra kjo do të jetë pika më e rëndësishme aty, sigurisht që Kina ka menduar që të përfitojë nga kjo çështje, jo vetëm për firmosjen e marrëveshjeve bilaterale shumë të rëndësishme, pasi Kina këtë vit apo vizita e presidentit Xi Jinping për kompikisht edhe me 60 vjetorin e themelimit apo vendosjes së marrëdhënieve diplomatike Franc-Kin. Pra duket se 5 vjet më parë ishte 55 vjetori, duket sikur ka bërë një 5 vjeçar nga viti 2019, 2019, dhe tani pas 5 vjetësh përsëri në 60 vjetorin e vendosjes së marrëdhënieve midis Kinës dhe Francës, marrëveshja siç e thash 300 miliardë dollarë, por